Sa agendës evropiane gjatë ditës së sotme, atje presidenca islandeze e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës ka sot prej pret një samit dyditor të krerëve të shteteve dhe qeverive ka 46 shtete antare të organizatës. Kjo është një erësh samiti i 4 të Këshillit të Evropës që nga krijimi i tij në 1949, tërsa në këtë samit me shumë gjasë nuk do të flitet për Kosovën. Ditë më parë ka qenë vetë presidenca islandeze e cila ka thënë se antarësimi i Kosovës në Këshillin në Evropës nuk do të jetë teme agendës së samitit dyditor. Samiti do të diskutojë për vlerat themelore të Këshillit të Evropës, të drejtat e njeriut, demokracinë dhe sundimin e ligjit, si dhe llogaridhënien dhe mbështetjen për Ukrainën. E mbrëm përfundoi